Përshëndetje. Në zbatim të detyrave të përcaktuara në aktin normativ të datës 31 janar 2020, vijon operacioni Forca e Ligjit për dërgimin e kërkesave për vetë deklarim të pasurisë, si dhe për sekuestrimin e pasurisë në kushtet e emergjencës. Në këtë kuadër, OFL u ka dërguar kërkesat për vetë deklarim të pasurisë shtetasve. DD, me banim në Tiranë, i dënuar për veprat penale. Vrasja në rrethanat të tjera cilësuese, mbajtja pa leje e armëve luftarake, falsifikimi i dokumentave, falsifikimi i vulave, stampave ose i formularve dhe mbajtja pa të drejtë e uniformës. GT, me banim në Durrës, i dënuar për trafikim të lëndve narkotike. Këta individ, si subjekt i ligjit special, duhet t'i përgjigjen me shkrim brenda 48 orëve të gjitha pyetjeve të OFL-s. Më pas, përgjigjet e marra do t'i dërgohen SPAK-ut për referime të mëtejshme. OFL është në veprim të pandërprerë dhe në kryerje të veprimeve komplekse për të evidentuar dhe dërguar në SPAK të gjithë personat që janë subjekt i ligjit special. OFL do t'informoj publiku në vijimësi për të gjitha nismat procedurale dhe operacionet ekzekutive që do t'kryej. Faleminderit.